Data 16 mars. Eksodi, kapitulli 27. Do të bësh edhe një altar prej drurit të akacies, të gjatë 5 kubit dhe të gjerë 5 kubit. Altari do të jetë katror dhe do të ketë 3 kubit lartësi. Në 4 qoshet e tij do të bësh brirë, që do të formësoj një tërsi me të, dhe do ta veshësh atë me bronz. Do të bësh edhe enet e tij për të mbledhur hirin, lopatëzat e tij, legenet e tij, pirujnët e tij dhe mangallët e tij. Të gjitha veglat e tij do t'i bësh prej bronzi. Do t'i bësh gjithashtu një gril prej bronzi në formë rrjete dhe mbi rrjet, në 4 qoshet e tij do të bësh 4 unaza prej bronzi. Dhe do ta vësh nën kornizën e altarit, në pjesën e poshtme, në mënyrë që rrjeta të ndodhet në gjysmën e lartësisë së altarit. Do të bësh edhe disa shufra për altarin, shufra me drurin e akacies, dhe do t'i veshësh me bronz. Shufrat do të kalojnë nëpër unazat, dhe shufrat do të jenë në të 2 anët e altarit, kur ky do të duhet të mbartet. Do ta bësh me dërrasa dhe bosh nga brenda. Duhet ta bësh ashtu siç t'u tregua në mal. Do të bësh edhe oborrin e tabernakullit. Nga ana e jugut, oborri do të ketë perde prej liri të hollë të përdredhur, me një gjatësi prej 100 kubitesh nga një anë dhe 20 shtylla me 20 bazat e tyre prej bronzi. Gremçat e shtyllës dhe shtizat e tyre do të jenë prej argjendi. Kështu edhe në gjatësinë nga ana e veriut do të ketë perde me një gjatësi prej 100 kubitësh, me 20 shtylla dhe 20 bazat e tyre prej bronzi. Gremçat e shtyllave do të jenë prej argjendi. Dhe për gjerësinë e oborrit nga ana e perëndimit do të ketë 50 kubit perdesh dhe 10 shtyllat me 10 bazat e tyre. Nga ana lindore, gjerësia e oborrit do të jetë gjithashtu 50 kubit. Nga një anë e portës së hyrjes do të ketë 15 kubit perde, me 3 shtyllat dhe 3 bazat e tyre. Dhe nga ana tjetër do të ketë gjithashtu 15 kubit perde, me 3 shtyllat dhe 3 bazat e tyre. Për portën e hyrjes në obor do të ketë një perde prej 20 kubitësh, me fill ngjyrë vjollc, të purpurt, flak të kuqe dhe prej liri të hollë të përdredhur, punë e një qëndistari, me 4 shtyllat dhe 4 bazat e tyre. Tërë shtyllat rreth oborrit do të bashkohen me shtiza argjendi. Gremçat e tyre do të jenë prej argjendi dhe bazat e tyre prej bronzi. Gjatësia e oborrit do të jetë 100 kubit, gjerësia 50 kubit dhe lartësia 5 kubit, me perde prej liri të hollë të përdredhur dhe me bazat prej bronzi. Të gjitha veglat e caktuara për shërbimin e tabernakullit, tërkunjat e tij dhe tërkunjat e oborrit do të jenë prej bronzi. Do të urdhërosh bitë e Izraelit që të sjellin vaj ulliri safi prej ullinj të shtypur për dritën e shandanit për t'i mbajtur vazhdimisht llampa të ndezura. Në çadrën e mbledhjes jashtë velit që ndodhet përpara dëshmisë, Aroni dhe bitë e tij do të mbajnë llampa të ndezura në mënyrë që të digjen nga mbrëmja deri në mëngjes para Zotit. Ky do të jetë një rregull i përhershëm midis bijve të Izraelit për të gjithë brezat e ardhshëm. Gjoni, kapitulli 6. Pas këtyre Jezusi kaloi përtej detit të Galiles, të Tiberiadës. Dhe një turmë e madhe e ndiqte, sepse shikonte shenjat që ai bënte mbi të sëmurët. Por Jezusi u ngjit në mal dhe atje u ul me dishepujt e tij. Dhe Pashka, festa e judejve, ishte afër. Jezusi pra i ngriti syt dhe duke parë si një turmë e madhe po vinte tek ai, i tha Filipit: "Ku do të blejmë bukë që të hanë këta?" Por ai e thoshte këtë për ta vënë në provë, sepse ai e dinte ç'do të bënte. Filipi u përgjigj: 200 denar bukë nuk do të mjaftojnë për ata, që secili prej tyre të mund të ketë një copë. Andrea, i vëllai i Simon Pietrit, një nga dishepujt e tij, i tha: "Këtu është një djalosh që ka 5 bukë elbi dhe 2 peshë të vegjël, por ç'e janë këto për aq shumë njerëz?" Dhe Jezusi tha: "Bëjini njerëzit të ulen." Dhe në atë vend kishte shumë bar. Burrat pra ulen rreth 5000 në numër. Dhe Jezusi mori bukët dhe pasi falenderoi, u andau dishepujve dhe dishepujt atyre që ishin ulur, po kështu edhe me peshqit aq sa deshen. Dhe mbasi ata u ngopën, ai u tha dishepujve të vet: "Mblidhini copat që tepruan, që të mos shkojë dëm asgjë." I mblodhën pra dhe mbushën 12 shporta me copa nga të 5 bukët për jelbi që u tepruan atyre që kishin ngrënë. Atëherë njerëzit kur pan shenjën që bëri Jezusi thanë: "Me të vërtet, ky është profeti që duhej të vinë në botë." Por Jezusi, duke e ditur se po vinin ta kapnin për ta bërë mbret,
u tërhoq përsëri në mal, filli vetëm. Kur u ngrys, dishepujt e tij zbritën në det dhe hipën në barkë dhe shkuan përtej detit drejt Kapernaumit. Tashmë ishte errët dhe Jezusi ende nuk kishte ardhur tek ata. Deti ishte i trazuar, sepse frynte një erë fortë. Dhe pasi kishin vëzitur rreth 25 ose 30 stade, pan Jezusin që po ecte mbi det dhe po i afrohej barkës dhe ata u friksuan. Por ai u tha atyre: "Jam unë, mos u friksoni." Ata pra deshën ta merrnin në barkë dhe menjëherë barka u gjet në atë vend ku po shkonin. Të nesërmen turma që ishte në bregun tjetër të detit, pa se atje nuk kishte barkë tjetër përveç një, asaj në të cilën kishin hipur dishepujt e tij, dhe që Jezusi nuk kishte hipur në barkë me dishepujt e tij, por dishepujt e tij ishin nisur vetëm. Por erdhën barka të tjera nga Tiberiada afër vendit ku kishin ngrënë bukë, pasi Zoti kishte falendëruar. Turma, kur pa se Jezusi nuk ishte atje dhe as dishepujt e tij, hipën edhe ata nëpër barka dhe erdhën në Kapernaum duke kërkuar Jezusin. Dhe si e gjetën përtej detit i thanë: "Mësues, kur erdhe këtu?" Jezusi u përgjigj atyre dhe u tha: Në të vërtet ju them, ju më kërkoni jo pse pat shenja, por sepse keni ngrënë nga bukët dhe ungopët. Mos punoni për ushqimin që prishet, por për ushqimin që mbetet për jetë përjetshme, të cilin do t'ju jap Biri i Njeriut, sepse atë e vulosi Ati Perëndia. Atëherë i thanë: "Çfarë të bëjmë që të kryejmë veprat e Perëndisë?" Jezusi u përgjigj dhe u tha atyre: "Kjo është vepra e Perëndisë, që ju të besoni në atë që ka dërguar ai." Atëherë ata i thanë: "Çfarë shenje bën ti pra, që ne ta shohim e të besojmë? Çfarë kryen ti?" Etri tanë hëngrën manën në shkretë e tirë siç është shkruar, u dha atyre bukë prej qiellit për të ngrënë. Atëherë Jezusi u tha atyre: Në të vërtet ju them, nuk ju a ka dhënë Mojsiu bukën prej qiellit, por Ati im ju a jep bukën e vërtet prej qiellit, sepse buka e Perëndisë është ai që zbret prej qiellit dhe i jep jetë botës. Atëherë ata i thanë: "Zot, na e jep gjithmonë këtë bukë." Dhe Jezusi u tha atyre: "Unë jam buka e jetës. Ai që vjen tek unë nuk do të ketë kurrë uri, dhe ai që beson në mua nuk do të ketë më kurrë etje. Por unë ju thash se ju edhe më keni parë, edhe nuk besoni. Gjithçka që më jep Ati do të vijë tek unë, dhe atë që vjen tek unë nuk do ta nxjerr jashtë, sepse unë kam zbritur prej qiellit jo për të bërë vullnetin tim, por vullnetin e Atij që më ka dërguar. Por ky është vullneti i Atit që më ka dërguar, që unë të mos humbas asgjë prej të gjithave që ai më ka dhënë, por të ringjall në ditën e fundit. Ky pra është vullneti i Atij që më ka dërguar, që kushdo që sheh Birin dhe beson në të, të ketë jetë të përjetshme, dhe unë do ta ngjall atë në ditën e fundit." Judejt pra murmurisnin për të, sepse kishte thënë: "Unë jam buka që zbriti prej qiellit", dhe thoshin: "A nuk është ky Jezusi, biri i Jozefit, të cilit ja njohim Atin dhe Nënën? Si thot pra ky unë zbrita prej qiellit?" Atëherë Jezusi u përgjigj dhe u tha atyre: "Mos murmurisni midis jush. Askush nuk mund të vijë tek unë, po qëse Ati që më ka dërguar nuk e tërheq, dhe unë do ta ringjall atë në ditën e fundit. Në profetët është shkruar, dhe të gjithë do të jenë të mësuar nga Perëndia. Kushdo pra që ka dëgjuar dhe mësuar nga Ati, e vjen tek unë. Jo se ndonjë ka parë Atin, përveç atij që është nga Perëndia, ai e ka parë Atin. Në të vërtet po ju them, ai që beson në mua ka jetë përjetshme. Unë jam buka e jetës. Etri tuaj hëngrën manën në shkretë e tirë dhe vdiqën. Kjo është buka që zbret prej qiellit, që të hajë ndonjë prej saj e të mos vdes. Unë jam buka e gjallë që zbriti nga qielli. Kush ha nga kjo bukë, do të jetojë për jetë. Dhe buka që unë do të jap është mishi im, që unë do ta jap për jetën e botës." Atëherë judejt haheshin me njëri tjetrin duke thënë: "Si mundet ky të na jap të ham mishin e tij?" Atëherë Jezusi u tha atyre: Në të vërtet ju them se po të mos hani mishin e Birit të Njeriut dhe të pini gjakun e tij, nuk keni jetë në veten tuaj. Kush ha mishin tim dhe pi gjakun tim, ka jetë të përjetshme, dhe unë do ta ringjall atë në ditën e fundit. Sepse mishi im është me të vërtetë ushqim dhe gjaku im është me të vërtetë pije. Kush ha mishin tim dhe pi gjakun tim mbetet në mua dhe unë në të. Ashtu si Ati i gjallë më dërgoi dhe unë jetoj për shkak të Atit, ashtu dhe ai që më ha mua do të jetojë dhe ai për shkakun tim. Kjo është buka që zbriti prej qiellit. Nuk është si mana që hëngrën etrit tuaj dhe vdiqën. Kush ha këtë bukë do të jetojë për jetë. Këto gjëra tha në sinagogë duke mësuar në Kapernaum. Kur i dëgjuan këto, shumë nga dishepujt e tij thanë: "E ashpër është kjo fjalë. Kush mund ta dëgjojë?" Por Jezusi, duke e ditur në vetvete se dishepujt e tij po murmurisnin për këtë, u tha atyre: "Kjo ju skandalizon?
Çdo të thoni pra, nëse shikoni birin e njeriu duke u ngjitur atje ku ishte më parë. Është fryma që jep jetë. Mishi nuk vlen asgjë. Fjalët që unë po ju them janë frymë dhe janë jetë, por janë disa midis jush që nuk besojnë, sepse Jezusi e dinte që nga fillimi cilët ishin ata që nuk besonin, dhe cili ishte ai që do ta tradhtonte dhe thoshte: "Por këtë arsye ju thash se askush nuk mund të vijë tek unë nëse nuk i është dhënë nga Ati im." Që nga ai çast shumë nga dishepujt e tij u tërhoqën dhe nuk ecnin më me të. Atëherë Jezusi u tha të 12-ve: "A doni dhe ju të largoheni?" Atëherë Simon Pietri u përgjigj atij: "Zot, te kush të shkojmë? Ti ke fjalë jetë të përjetshme. Ne kemi besuar dhe kemi njohur se ti je Krishti, biri i Perëndisë së gjallë." Jezusi u përgjigj atyre: "A nuk ju kam zgjedhur unë ju të 12-tët? Dhe një për jush është një djallë." Por ai fliste për Judën e Simonit, Iskariotin, sepse ky kishte për ta tradhtuar, ndonse ishte një nga të 12-tët. Fjalët e urta. Kapitulli 3. Biri im, mos harro mësimet e mia, dhe zemra jote le të ruaj urdhërimet e mia, sepse do të shtohen ditë të gjata, vite jete dhe paqeje. Mirësia dhe e vërteta mos të lënçin kurrë. Lidhje rreth qafës. Shkruaj mbi tabelen e zemrës sate. Do të gjesh kështu hir dhe arsye në sytë e Perëndisë dhe të njerëzve. Ki besim tek Zoti me gjithë zemër dhe mos u mbështet në gjykimin tënd. Pranoje në të gjitha rrugët e tua, dhe ai do të drejtojë shtigjet e tua. Mos e mbaj veten të ditur në sytë e tu. Ki frikë nga Zoti dhe hiq dorë nga e keqja. Kjo do të jetë shërim për nervat e tua dhe freskim për kockat e tua. Ndero Zotin me pasurinë tënde dhe me prodhimet e para të çdo të ardhurë që ke. Hambaret e tu të grurit do të jenë plotë për plot dhe vozat e tua do të gufojnë me musht. Biri im, mos e përçmon dëshkimin e Zotit dhe mos u rreh qortimin e tij, sepse Zoti qorton atë që do, si një baba djalin që atij i pëlqen. Luma i njeri që ka gjetur diturinë dhe njeriu që ka përfituar arsyen, sepse fitimi i tij është më i mirë se fitimi i argjendit dhe fryti i tij vlen më tepër se ari i kulluar. Ajo është më e çmuar se perlat dhe mbar gjërat më të këndshme nuk mund të barazohen me të. Gjatësia e jetës është në të djathtë të saj, pasuria dhe lavdia në të majtë të saj. Rrugët e saj janë rrugë të kënaqshme dhe në të tërë shtigjet e saj mbretëron paqja. Ajo është një dru i jetës për ata që e kapin dhe lum ata që mbahen fort atje. Me diturinë Zoti krijoi tokën dhe me zgjuarsinë i bëri të qëndrueshëm qiejt. Me diturinë e tij u hapën humnerat dhe ret japin ves. Biri im, këto gjëra mos u largofshin kurrë nga sytë e tu. Mbaje diturinë dhe të menduarit. Ato do të jenë jetë për shpirtin tënd dhe një zbukurim në qafën tënde. Atëherë do të ecësh i sigurt në rrugën tënde dhe këmba jote nuk do të pengohet. Kur do të biesh për të fjetur, nuk do të kesh frikë. Po, do të biesh dhe gjumi yt do të jetë i ëmbël. Nuk do të druash llahtarin e papritur as shkatërimin e të pabesëve, kur do të ndodhë, sepse Zoti do të jetë pranë teje dhe do të pengojë që këmba jote të kapet në ndonjë lak. Mos i refuzo të mirën atij që i takon kur e ke në dorë ta bësh. Mos i thuaj të afërmit tënd, shko dhe kthehu, do të jap nesër, kur e ke me vete gjën e nevojshme. Mos kurdis asnjë të keqe kundër të afërmit tënd, ndërsa i banon me besim bashkë me ty. Mos bëj padi kundër askujt pa shkak, po të jetë se nuk të ka bërë asnjë të keqe. Mos kizili njeriu në dhunshëm dhe mos zgjidh asnjë nga rrugët e tij, sepse Zoti e neverit njeriu në çoroditur, por këshilla e tij është për njerëzit e ndershëm. Mallkimi i Zotit është në shtëpinë e të pabesit, por ai bekon banesën e të drejtëve. Me siguri ai tallet me tallësit, por i fal të përvojturit. Njerëzit e urtë do të trashëgojnë lavdin, por turpi do të jetë trashëgimia e atyre që nuk kanë mend. Galatasve, kapitulli i 2. Pastaj pas 14 vjetësh, unë ngjita përsëri në Jeruzalem me Barnabën dhe mora me vete edhe Titin. Por unë ngjita sipas një zbulese dhe u shtjellova atyre ungjillin që unë po shpall ndër paganët, por në mënyrë të veçantë atyre që kishin më shumë emër, që të mos vrapoj ose vrapoja më kot. Por as Titi që she me mua, ndonse ishte grek, nuk she shtrënguar që të rrethpritej. Por kjo për shkak të vëllezërve të Rem, që kishin hyrë Tinës, që kishin depërtuar për të përgjuar lirinë tonë që kemi në Krishtin Jezus, që të na robërojnë. Këtyre ne nuk ju nënshtruam duke lëshuar pe as edhe për një çast, që e vërteta e ungjillit të mbetej e pacënuar te ju. Por nga ana e atyre që gëzonin një far kredie, s'më duhet se kush ishin. Perëndia nuk shikon dukjen e njeriut. Pra ata që gëzonin kredin më të madhe nuk shtuan gjë.
madje përkundrazi, duke parë se mua mu besua unë gjili për të parë rreth prerët, sikurse Pietrit për të rreth prerët, sepse ai që kishte vepruar në Pietrin për apostollim të rreth prerët, kishte vepruar edhe në mua për paganët, duke njohur hirin që mu dha, Jakobi, Kefa dhe Gjoni, të cilët i konsideronin shtylla, më dhan mua dhe Barnabës të djathat të tyre si shenjë bashkësie, që të shkonim ne ndër paganët dhe ata ndër të rreth prerët. Vetëm na porositën që të kujtoheshim për të varfrit, pikërisht atë që edhe unë e kisha ndërmend ta bëja. Por kur erdhi Pietri në Antioki, unë e kundërshtova në sy, sepse ishte për të qortuar. Në fakt, para se të vinin disa njerëz nga ana e Jakobit, ai hante me paganët. Po kur erdhen ata, ai u tërhoq dhe u nda duke druajtur ata të rreth prerjes. Edhe judejnë të tjerë shtireshin bashkë me të, aq sa edhe Barnaba u tërhoq nga hipokrizia e tyre. Po kur unë pash se ata nuk ecnin drejt sipas së vërtetës së Ungjillit, i thash Pietrit përpara të gjithëve: "Në qoftë se ti, që je jude, rron por si paganët dhe jo si judejnë, pse i detyron paganët të rrojnë si judejnë? Ne që jemi judej nga lindja dhe jo mëkatar në mes paganësh, duke ditur se njeriu nuk drejtësohet prej veprave të ligjit, por përmes besimit në Jezu Krishtin, besuam edhe ne në Jezu Krishtin, që të drejtësoheshim prej besimit në Krishtin dhe jo prej veprave të ligjit, sepse asnjë mish nuk do të drejtësohet prej veprave të ligjit. Por në qoftë se duke kërkuar të drejtësohemi në Krishtin, u gjetëm edhe vetë mëkatar, mos vallë Krishti që nga shërbenjës i mëkatit, kur mos qoftë. Sepse në qoftë se unë ndërtoj përsëri ato gjërat që prisha, unë bëhem vetë shkelës, sepse përmes ligjit unë vdiqa për ligjin që të rroj për Perëndin. U kryqëzova bashkë me Krishtin, por rroj jo më unë, por Krishti rron në mua. Por ajo që tani jetoj në mish, e jetoj në besimin e Birit të Perëndis që më deshi dhe dha veten për mua. Unë nuk e hedh poshtë hirin e Perëndis, sepse në qoftë se drejtësia vjen përmes ligjit, atëherë Krishti ka vdekur më kot.